para disa ditësh ishte ministra e punëve të jashtme zonja Gërvalla, e cila në Tiranë deklaroi se asociacioni ka vdekur. Pra, një ministri e punëve të jashtme thotë se asociacioni ka vdekur, pas disa ditëve del kryeministri Kurti dhe thotë e kanë pranuar draftin për asociacionin. Në anën tjetër, në Kosovë po bëhet një lloj loje nga ana e përfaqësuesve të qeverisë që t'ja zhvendosin fajin PDK-s dhe LDK-s për krimin e asociacionit. Në rregull, këto dy parti e kanë krijuar asociacionin, a ka mundur të bëhet më shumë, natyrisht se ka mundur të bëhet, por tash zoti Kurti është kryeministër, i ka më shumë se 50% të elektoratit, e ka parlament, shumicën e parlament, e ka presidencën, e ka kryeministrin, pra i ka të gjitha instrumentet shtetërore që të krijoj një lloj momentumi të ri, pozitiv për Kosovën, konstruktiv, ku ai do të ishte në një harmonizim edhe me kërkesat e qytetarëve për sa më shumë informata dhe të ishte më bindës për atë se çfarë përmban asociacioni. Me të drejtë ka shumë. Po, zoti Muaxhiri, që nga momenti kur u kthye nga Brukseli, edhe takimet që u zhvilluan vetëm as të tij edhe zotit Vučić me përfaqësues të Bashkimit Evropian, u konfirmuar që ka pranuar zoti Kurti propozimin e Bashkimit Evropian për asociacionin. Si është përcjell ky lajm në Kosovë? Po, ka pas shumë pikpyetje, sepse kryeministri Kurti ishte shumë kursimtar në dhënjen e informatave se çka ka pranuar. Pra, kryeministri Kurti e ka thënë që në ohër që e ka pranuar asociacionin, dhe mirë po nuk ka pas asnjëherë një prezentim nga ana e ti, një qartësim se pse ka bërë këtë ndryshim, sepse edhe juve ju kujtohet që kryeministri Kurti përderisa ka qenë krye opozitar, ka qenë kundështuesi më i madh i asociacionit. Pra e ka trajtuar si një bosnjëzim të Kosovës, si një ndarje të Kosovës, si një shkatrim të karakterit unitar të shtetit të Kosovës, pra ka qenë një kundështar i madh, ai ka thënë se nuk do ta pranoj kurrë asociacionin që do ta luftojë e kështu me radhë. Tani e pranoj, por nuk kemi një shpjegim racional të argumentuar se pse e bëri këtë. Pra, a është një emancipim politik i kryeministit Kurti, a është një vetëdijsim se kundërshtimi i tij është shumë i dëmshëm se sa pranimi i tij, a është një ndryshim në profilin e tij politik. Pra, kryeministri Kurti ja ka borxh qytetarëve të Kosovës që t'ua shpjegoj arsyet e këtij ndryshimi. Këtë nuk po e bën. Dhe kjo mungesë e argumentimeve po krijon hapësirë për dezinformata, për fake news. Pra, ka pas shumë përfaqësues televizive vendosje që edhe kur e pranojnë në ohër marrëveshjen për asociacionin, dilnin në media dhe thoshin nuk është kjo marrëveshja, është një marrëveshje tjetër, nuk e ka pranuar. Pra, është një lloj situata që krijohet në doras nga mungesa e transparencës, qoftë edhe publikimi të detajeve të këtij drafti në mënyrë zyrtare nga qeveria e Kosovës. Po, zoti Muaxhiri, mendoni se palët janë një hap më afër, ka pranuar zoti Kurti, por nga ana tjetër nuk ka pranuar zoti Vučić, edhe asociacioni sipas edhe deklaratave që janë dhënë nga përfaqësues të Brukselit zyrtar, do të shoqërohet me një njohje de facto të Kosovës nga ana e Serbisë. Po, Kosova ka bërë një hap konstruktiv, sepse për fat keq deri më tani kur është folur për fajsinë e bllokadës së procesit të dialogut, është thënë, Serbia nuk po i respekton marrëveshjet, mirë po as Kosova nuk po e bën asociacionin. Pra është vënë shenja e barazisë. Tash ky argument nuk vlen, nuk është valid, sepse Kosova bëri hapin dhe tash fokusi, presioni do tjetë drejt Beogradit. Kjo është kërkuar me muaj të tërë nga kryeministri Kurti, prej se e ka pranuar asociacionin dhe është mirë që e ka bërë, sepse tani e vendosë një pozicion shumë më të favorshëm në raport edhe me Bashkinë Ndërkombëtare, edhe me Serbinë, veçanërisht sa i përket kërkesave. Pra tash kryeministri Kurti ka më shumë të drejtë, më shumë moral, më shumë bazë që të kërkoj edhe për shpejtim të dobive të BE-s drejt Kosovës, por edhe fajsim të Serbisë, sepse tani është topi është e Serbia dhe faji është natyrisht është i Vučićit, që nëse do ta bllokoj procesin e dialogut. Tash mos harrojmë, në Serbi do të jenë zgjedhjet me 17 dhjetor dhe është e pritshme që edhe Vučići ta energjizojë dhe
ta emocionalizoj diskursin e tij, pra që tjetë më populist, që tjetë më patetik, dhe sa ti fitoj zgjedhjet, mirë po pas taj, natyrisht edhe ajo është plotësisht i vetëdijshëm që do t'i duhet të bëj kompromise dhe dëshime në raport me pranimin e realitetit dhe Kosovë. Është një hap shumë. Por deri në mbajtjen e zgjedhjeve ju mendoni se do të vijojë refuzimi i Vučić? Po, është e pritshme, sepse edhe sipas sondazheve nuk e ka atë përparësi ekstreme që e kishte deri më tani, pra veçanërisht në Beograd, edhe është një krizë e madhe për brenda partisë së tij, dhe natyrisht se Kosova është një aset kështu i pashtershëm i votave të militantëve në Serbi, dhe është e pritshme që ai ta shpërsoj edhe retorikën e tij. Por një gjë që ka ndodhur dhe mrekullueshme këto ditë është se Gjermania, Italia dhe Franca në një qëndrim të përbashkët e përmenden tokfjalëshin njohje de facto, pra kërkuan nga Serbia që ta aplikoj njohjen de facto ndaj Kosovës. Kjo është hera parë që shtetet e BE-s e bëjnë këtë, edhe zonja von der Leyen si zyrtare e parë e BE-s e bëri këtë gjatë vizitës në Prishtinë në mënyrë të qartë, gjatë vizitës në Beograd pak të kamufluar diplomatikisht, por ishte e qartë. Pra, është tani ky është një vend. Megjithatë, ne kemi parë në mënyrë të përsëritur deklaratat e presidentit serb për mosnjohje të Kosovës. Madje kjo ndodhi edhe pikërisht ditën e sulmit terrorist të 24 shtatorit. Po, sepse kjo është, po them, aseti kryesor për votat e populistëve, sepse njerëzit racional, votuesit racional në Serbi nuk e besojnë këtë. Ata dinë saktë që Kosova është humbur përjetësisht, por ideja është që tek një kategori e caktuar e votuesve jo kritik që ende janë në gjendje që votimin e tyre ta bazojnë në ide populiste dhe në një lloj kështu nacionalizmi naiv anakronik, kjo mund të ketë ndikim dhe pikërisht kjo është ajo kategoria votuesve të cilën synon edhe Aleksandar Vučić.